Florian Binaj del me thirrjen e fort për politikanët shqiptarë. Aktori Florian Binaj, i cili ka qenë aktiv që prej ditës së parë në protestën organizuar në Tiranë nga ana e qytetarëve kundër rritjes së çmimit të naftës dhe produkteve ushqimore, i ka bërë thirrje politikës të qëndrojë larg. Përmes një postimi në Instagram, ai kërkon që politikanët, qeveritarët dhe ish qeveritarët e çdo lloj ngjyre të rinë larg protestës së shqiptarëve, pasi përgjendje në të cilën sot ndodhen, vendi vjen edhe për shkak të tyre. Sipas tij, kjo protestë ka vetëm ngjyra kuqezi dhe u përket vetëm qytetarëve të ndershëm dhe jo atyre që e kanë dëmtuar këtë vend prej vitesh. Në protestat në Tiranë, por edhe në rrethe gjatë këtyre ditëve, është vënë edhe prania deputetëve të cilët në disa raste janë përplasur me policinë.